Dhe kjo bota këti kanë qenë kafshët e territorit. Krimi dhe shteti janë dy kafshë territori që luftojnë për kontroll. Kur ata janë në paqe, kanë bërë marrëveshje. Dhe prandaj nuk ndodhi gjë. Kur ata janë në luftë, atëherë gjërat janë të mirë qytetarëve, sepse shteti po lufton me krimin. Dhe kjo është gjëja që ne presim që të ndodhë. Por kjo pjesa gjysma tjetër e SPAK-ut më duket që është më mirë se pjesa e politikës. Pjesa që po sulmon. Ka një që po sulmon krimin organizuar, sepse rezultatet janë më të prekshme, më të dukshme. Dhe këtu ka një gjë, kur sulmojnë krimin, edhe politika nuk e sulmon shumë SPAK-un. Po, sepse i bie pastaj të duket keq. Nuk e sulmon shumë SPAK-un. Por shiko, operacioni i fundit i SPAK-ut, në vete, ne kam parë me vëmendje të. Pra, është bërë një operacion kaq masiv që ka marrë kaq shumë vëmendje, duke u hapur vetëm 60 aparate Sky. Pra vetëm kaq, janë 60 aparate, janë marrë komunikimet se aparatet nuk kanë kapur, po komunikimet e 60 persona. Që do të thotë dikush e ka dorëzuar. Tani, si ka ndodhur? Ki parasysh një gjë. Platforma Sky është një platformë që hyri në qarkullim mbasi u rrëzua Encro. Ishte një platforma parare së kësaj, EncroChat. Sky është vënë në përdorim nga korriku i vitit 2019 deri në marsin, në fundin e marsit të vitit 2021. Kaq është Sky. Kaq këtu është SPAK-u akoma. SPAK-u është tu. 2019? 2021. Jemi 2024-në. Në hetimin që ka bërë SPAK-u, të gjitha njerëzit që janë aty duke operuar, po bëjnë planet vrasin njëri tjetrin. Nga 2021 e mbrapa e kanë vrarë njëri tjetrin. Dhe ne s'kemi ardhur akoma te vrasjet e tyre. Jemi tek përgatitja e planeve të tyre për të vrarë njëri tjetrin. Janë vrarë dhe njerëz. Pjesë e mirë e këtyre që janë aty, janë vrarë. Janë vrarë. Kryesorët janë, pjesë janë kryesorë, një pjesë janë arrestuar, një pjesë janë në Dubai. Pra, jemi akoma, edhe pse kjo është pjesa më afërt që ka munduar të bëj SPAK-u, kjo është çështje që ndjek direkt Altin Dumani dhe prokurori Alfred Çeu. Ai është Alfred Dumani është direkt, është çështje që e kanë ndjekur të gjitha çështjet që kanë të bëjnë me krimin organizuar dhe kryesisht të dhënat që kanë ardhur nga Franca, i ka bërë Dumani. Tani si kanë ardhur të dhëna? Është hakeruar Sky, është ndërhyrë në Sky nga autoritetet franceze. Ata kanë marrë një sasi të madhe të dhënash, jo të gjithë që ka pas Sky, po kanë një sasi jashtëzakonisht të madhe. Këto të dhëna i kanë përdorur kanë bashkëpunuar në vende të tjera me Hollandën, me Belgjikën. Shqipërisë ato i kanë ardhur nëpërmjet Europolit dhe Eurojustit, ne na ka ardhur e gjithë materiali që është kapur. Ndërkohë, prokurorët e SPAK-ut apo oficerët e policisë gjyqësore të SPAK-ut shikojnë ato të dhëna dhe në bazë të personave që kanë ndaluar këtu ose hetimeve që kanë nëpërduar, mundohen të identifikojnë pinët dhe kodet e këtyre, se ato kanë një kod, një pinë, po s'dihet se kush e ka atë. Ose një pajisje mund ta kenë përdorur 2-3 veta. Pra, në rastin pashëm para kësaj, ne na doli që pajisjen që përdorte Nureddin Dumani ju dha një oficer të lartë policie dhe ai se dinte që këtë e ka pasur dikush tjetër. Pra aparatis, në fundit Sky çfarë ishte? Sky ishte një telefon iPhone, instaloi programi, nuk ishte kartë, pra nuk ishte i gjurmueshëm. Dhe ishte më i sigurt në atë kohë dhe nuk është një, sepse në Shqipëri ka ndodhur kjo gjë tjetër, nga që ne nuk e kemi asnjë urinë se çka ka ndodhur na rrëmben kjo to gjyqe popullore që bëjmë. Sky ishte një platformë që e kanë përdorur biznesmenët, e kanë përdorur politikanët. Në Europë ky është problemi. Po tani kjo po thuhet, pra nëse politikanët kanë folur në Sky, kanë pas një hall, sepse në Sky po në WhatsApp. Sky është përdorur sepse ishte mjeti më i sigurt i komunikimit në atë kohë. Mos përgjuar. Po nuk mund të kriminalizosh, po them dhe një platformë, sepse nuk mund ta kriminalizosh. Sky, sapo të thash, është mbyllur në mars të 2021-shit. Nga marsi 2021 deri sot ka ndaluar gjë. Ka ndaluar trafiku, është dëfishuar, është trefishuar, atëherë mes çfarë komunikojnë ata? Apo them un kot në platformë Pandora. Në Pandora. Një platformë tjetër. Me çfarë komunikojnë? Sot ka platforma që këto programuesit mund të ta bëjnë ty një platformë vetëm për 5 veta, vetëm për 10 veta. Dhe komunikon vetëm ti dhe se ka askush.
Dhe është e vështirë të kapet. Në bazë sa para jep ti për atë platformë, pra ti pagon 50.000 euro, ai të krijon. Dakor, nuk po inkriminojmë platformën, po gjithsesi janë gjetur provat. Më kupto. Pra, provat gjenden edhe të komunikimi në WhatsApp, edhe të komunikimi në Telegram, edhe të komunikimi në Encro, edhe komunikimi në Messenger, edhe të emaili. Pra, provat gjenden kudo, por në rastet e tjera, edhe te BlackBerry po e mbamon. Po. Arben Ahmeti një BlackBerry 2012 se ka Si ndodhje, shumë e çuditshme. Ai kishte haruar diku. BlackBerry s'është më. Fare. Ka dalë në qarkullimi. Pra, platforma është vetëm një mjet. Shumë e çuditshme që të ishte të zbuluar kaq rastësisht. Janë të gjëra që ajo e ka çuar. Gjithmonë është një detaj që të çon tek. Po pra. Shiko, ajo shprehje popullore ndiq gjurmët e sqarthit të gjesh kadën e djathit nuk ka qenë kot. Si është? Ndiq gjurmët e sqarthit të gjesh kadën e djathit. Në rregull? Se ai ka shkuar atje, dhe ti do shkosh atje. Ai BlackBerry ti jep orientimin. Ku të vesh? Sepse ai BlackBerry tregon që Artani apo Rudina flet me filanin, dhe ti merr çka ka bërë. Ku e gjetën Ahmeta e BlackBerry? Tek vila e ish bashkëshortës, sa kisha bashkëshortën, ato e ish bashkëshortës. Që i bie kishte haruar. Dhe sot po e ke vënë re, për të bëj një ndërmecë dal nga tema kryesore që kemi, problemi më i madh sot kush është? E ka ngritur dhe kryeministri dhe politikanët. Ç'a kërkoi ai? Nuk mund të vinë ata të byros kombëtare të hyjnë në institucione shtatërore të mbledhin celularët njerëzve. Kuptoj. Nuk duan këtë gjë, se pranojnë. Po jo se kanë vajtur edhe pa vendim ata. Tani ti nëse me celularin njeriu sot ti di çdo gjë, ti merr vesh çka ka ngrënë, ku ka qenë. Sot po, është gjithçka celular. Një celular tregon çdo lëvizje, edhe rrajet e zemrës sa i ke, sa hapa ke bërë. Po, e drejtë. Dhe Spaku gjën numër 1 që bën, me mani mend arrestimin e Jamar për Berishës në Rinas. Mori celular. Çfarë bën? Direkt i morën celularin, pastaj i vun pranga. E mani mend sa herë ka shkuar Monika Kuremallë atje te gjykata sepse te dollapi nënës vet janë marrë 5 celular. Te dollapi nënës. Në dollapin e nënës, te dollapi i Fatimes janë marrë celular. Celular të Monikës, të vjetër? Ka qenë dhe i Monikës dhe i fëmijëve të Monikës dhe janë marrë atje. Dhe ajo sepse zyrtarisht nuk e merr dot Monikës, është deputete. Por ata kanë thënë ne nuk kemi hyrë te shtëpia jote, kemi hyrë te shtëpia e nënës. Dhe këto i gjetën te shtëpia e nënës. Dhe ajo thotë jo, ky vërtet e ke gjetur atje, por është celulari im. E kuptoj. Dhe gjykata deri tani ka thënë drejt Spakut, nuk e ka thënë asë. Dhe ai celulari ka një problem tjetër, se ai ka shumë kontakte, ka shumë lidhje. Dhe ai celulari mbasi s'ka provën direkte. Por ai të çon tek prova tjetra. Si u goditën drejtorët e bashkisë? Ai celulari që u kap një punonjëse. Ata kishin një program që komunikonin me njëri tjetrin. Po këta me çfarë komunikonin? Kishin një program vetin, të na këta programuesi që sapo tash që kanë bërë një program të vetin. Prej asaj shkoi Spaku dhe gjeti i kapi, se nuk kapën kaq kollaj. Prandaj po them që jo më kot Rama ngriti këtë gjë dhe tha mos ta merrni celular ata. Jo, nuk më lejoni ju të hapni dyertat, vinë ata ti mbledhin. Dhe kupton? Se sot gjithë aktiviteti thash bëhet nëpërmjet celularëve. Dhe Spaku prandaj e ka detyrën kryesore. Spaku kërkon të kapi celular, laptop, iPad, çfarë është elektronike. Flash, ku diun CD, çfarë të gjejnë ato. Dhe ka laborator nga më të mirët.